më kanë lënë vetëm të derth lot hidhërimi në funeralet e tyre Arthan Hoxha nxjerr prapa skenat e policisë së shtetit dhe rënqeth me ato që tregon. Gazetari Arthan Hoxha përmes një postimi në rrjetin social ka kujtuar 108 vjetorin e themelimit të policisë së shtetit shqiptar. Hoxha nderon të gjithat ata policë që kanë në krye të detyrës dhe kujton momentet që ka kaluar me ta në operacionet organizuara dhe drejtuara prej tyre. Në 13 janar të vitit 1913, vetëm një muaj gjysmë pas shpalljes së pavarësisë, qeveria Ismail Qemalit vendosi të themeloj policinë në shtetit shqiptar. 108 vite më pas, një memorial i zi, vendosur në oborin e Ministrisë së Brendshme përkujton 224 dëshmorët dhe autorë në krye të detyrës gjatë 30 viteve të post-komunizmit, 224 bura që sakrifikuan jetën e tyre për këtë vend. Shumë prej tyre i kam njohur nga afër, kam marrë pjesë në operacionet organizuara dhe drejtuara prej tyre, kam ngrënë bukë me ta në mencat e varfra të komisariateve të Shqipërisë nga Tropoja në Sarandë. Kam ndarë bashkë me ta sukseset e aksioneve dhe më kanë lënë të vetëm të derth lot hidhërimin në funeralet e tyre. Sot ata janë yje mbi atë memorial të zi duke na dhënë shpresë se ky komb ende nuk është mposhtur nga krimi. E paruar qoftë sakrifica juaj, shkruan Hoxha.